بسم الله الرحمن الرحيم. Transmetohet nga Jabir ibn Abdullah dhe Abdullah ibn Abbas radiallahu anhuma, që pasi zbriti i pejgamberit Allahut suratun Nasr, idha jaa nasrullahi wal fath, kur të vinë ndihma e Zotit dhe çlirimi, dhe ti shohësh njerëzit duke hyrë në fejnë Allahut grupe, atëherë madhroje Zotin tëndë me falemdrim dhe kërko falje nga ai, se ai është vërtet pranuës i madh i pendimeve. Pasi i zbriti kjo sure, Muhammedi a.s. tha: O Gjibril, po dëpsohet trupi? Ai u përgjigj: O i dërguar i Zotit, jeta tjetër është më e mirë për ty se kjo e para. Dije se Zoti yt do të jap dhe ti do jesh i kënaqur. Muhammedi a.s. urdhron Bilalin të thirrë ezan. U mblodhën muhaxhirët dhe u mblodhën ensarët. Erdhën të gjithë në xhami dhe po presin lajmin nga i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Muhamedi hip në mimber të thjesht, të ndërtuar nga Mejmun, zdruktari i qytetit të Medinës, e falemndron Allahun dhe i livdon atë, e lartë madhron shkëlqesin e ti dhe i nënshtrohet vullnetit të ti. Më pas ju drejtohet besimtarve të grumbulluar në xhamin e thjesht të Medinës e ndriçuar. Ai mbajti një fjalim nga i cili u rënqethën lëkurat, u dridhën zemrat dhe pikoi loti. Së fundi ai u drejtua njerëzve se ishte në ditët e fundit të jetës së tij, të kthehet te Allahu, nuk donte përpara se të jap llogari për para njerëzve dhe krijesave të ti, dhe të i sqaroj të gjithë hesapet dhe haket e qela dhe të hapura me njerëzit në dynja. O ju njerëz, çfarë pejgamberi kam qenë për ju? Njerëzit u habitën nga kjo pyetje të dërguarit të Allahut dhe më njëherë ngritën kryet e tyre për të parë, mos vallë do të kuptojnë diçka më shumë nga mimika e tij sesa nga pyetja që parashtroi ky pejgamber i Zotit. Filluan të dalin zëra në xhami. Shumë mirë, mirë ja Rasulullah. O profeti i Zotit, ke qenë më i mëshirshëm dhe më i butë ndaj nesh sesa prindrit tanë. Na ke këshilluar në jetën tonë më shumë se vëllezërit tanë. Na e përcolle emanetin e Zotit, na thirrën në fejnë e Zotit ditë e natë, me butësi dhe me sjellje të mirë. Pra Allahu të shpërbleft me mirësi, ja Rasulallah. O besimtar, ju kërkoj në emër të Zotit të më thoni të vërtetën. Nëse dikuj i kam bërë padrejtësi, dhe eftoj atë që të vi e të marë hak nga unë. Nuk unë grita askush. O besimtar, unë insistoj në këtë qëndrim dhe përsëris pyë që në ti me dhe njëherë. A i kam dikujt ndo një hak? Pejgamberi a.s. e përsëriti së treti herë dhe priti që dikush të përgjigjet. Askush. Në momentin kur gjithkush në xhami mendoi se kaloi kjo situatë zymt, u ngrit një zë nga mbrapa dhe tha: "Mua ja Rasulullah. Mua më ke hak." Të gjithë e kthyen kryen nga ai. Ai ishte një burr i shtyrë në mosh, që mezi po çohej në këmbë. Emri i tij quhej Ukasha ibn Mihsin. Ai po ecë për para në për grumbuj të njerëzve dhe njerëzit po i hapnin rrugën në xhami, rrugë e cila e qonte drejt për zdrejtit e pejgamberi i Zotit. Ai ndaloi për para minderit dhe tha: "Po e përsëriso, i dërguar i Zotit, mua më ke hak." "Na trego, o Ukasha,
kur dhe çfarë të kam bërë? Apo çfarë të kam marrë? O pejgamberi i Zotit, një ditë prej ditësh ishim bashkë në njërën nga betejat, në të cilën Allahu na ndihmoi dhe dolëm fitues. Unë u afrova me devën ti me afërteje dhe ti më godite në bark me kallafin e shpatës. Nuk di nëse kishe pasur për qëllim të më godasish, apo të goditish devën time që të më largosh nga vetvetja. Këtë çështje dua ta shpalos për para teje, për para Zotit dhe për para njerëzve. Pasha Allahun, ja Rasul Allah, të betohem në të madhin Zot, nuk kam pasur kur për qëllim që të nxjerr këtë çështje. Por, pasi që insistove duke kërkuar, atëherë thash, po ta shprehi pra. Të betohem në Zotin e qiejve dhe tokës, se pejgamberi yt kur nuk do të qëllonte ty apo dikën tjetër. Ju drejtua Muhammedi a.s. duke shikuar në sytë e plakut që qëndronte në këmbë, përderisa Muhammedi sallallahu alaihi wasallam qëndronte në shkallën e minberit. Pejgamberi i Allahut thirr: O Bilal, ai u përgjigj: Urdhro, fol e urdhri yt zbatohet. Në xhami po nis një huti, një frikë dhe një ndjenjë jo e mirë. Çka do të urdhrojë pejgamberi Allahut Bilalin? O Bilal, shko te dhoma ime dhe kërkon nga Fatimeja të të jap shpatën bashkë me kallëfin e saj. Bilali u nis me shpejtësi. Fatimeja e hap derën dhe sheh Bilalin që po lyp një shpatë në xhami. O Bilal, çka ka ndodhur? E çi duhet babau tim shpata në xhami? Nuk është kohë lufte, as nuk është duke u nisur për në haç. Oj Fatime, babai yt insiston që njerëzve t'u kthej borxhin dhe hakun. Unë ngritu kashe dhe kërkon të godas pejgamberin e Allahut, pasi që me gjas ai e paska goditur ndonjëherë atë më herët. O Bilal, edhe kjo po ndodh? Po e lejoni një njëri të godas pejgamberin tuaj në mesin e xhamis? Thuaj Hasanit dhe Husejnit mos lejoj një gjën të tillë, të lutem. Urdhro shpatën, ja Rasul Allah, i përgjigjet Bilali. Urdhro u kashe, mere shpatën dhe më godit, mere hakun të cilën po kërkon. U kasha e mori shpatën dhe u nis drejt shkallëve të minberit. Mirë po, para ti qëndruan dy bura, Ebu Bekri dhe Omeri, radiallahu anhuma. Ata i thanë: O Ukasha, të lutemi, godiqen që duash të bësh pejgamberit ton në ebon neve. O Ebu Bekër, largohu. O Omer, largohu. Allahu gjëlleshanuhu di me kamin tuaj dhe deregjën tuaj në mirësin që e keni. Faleminderit nga ana juaj. Tërhiquni. Që të dy u tërhoqën. Ende pa u ulur Ebu Bekri dhe Omeri, mu përpara ati qëndron një gjalosh që shkëlqen, në mosh të mesme dhe me aftësi të theksuara. Hazreti Aliu: O Ukasha, unë të bëj një ofertë më të mirë, 100 për 1. Çka thua? Nëse Muhamedi a.s. të ka goditur një herë, unë të mundsoj të më goditish 100 herë. O Ali, ulo të lutëm, mbërriti të Allahun jeti dhe qëllimi jeti pastër, largohu. Por e gjithë kjo nuk mbaroj me aqë. Në këmbë unë ngritën dy voglush, duke thënë: O gjyshi Ukasha, nëse dikush mund të trashigoj diçka nga i dërguari i Zotit, atëherë jemi ne, edhe hakun e ti ne trashigojmë. Na godit neve. Kjo situatë emocionoi tër xhamin. Në vit të parë Muhammedin a.s. i cili u aktheu duke thënë: O dritat e syve të mi, uleni. A i ka pun me mua.
U kasha gjatë gjithë kësaj kohës që ndron me shpatën në dorë, disa shkall më ullët se i dërguar i Allahut dhe po e lëvis kokën e ti njëherë në të majtë për deri sa fol dikush e njëherë në të djathë për deri sa fol i dërguar i Allahut sallallahu aleyhu sallem. O u kasha, më godit, bëja atë të cilën ke në plan, nis pra. U kasha ja këthen, o i dërguar i Zotit, kur ti më godit e mua, unë e kisha barku në zbuluar, pra kërkoj të zbulosh barkun. Pejgamberi Allahut e zbuloj një pies nga barku dhe i tha, urdhro. Krisën zërat të vajt dhe të qamurat në gjami. Besimtarët nuk duronin dot që të goditët i dërguar i Zotit, aq më pak për parasyve të tyre. Kur e pa u kasha barkun e zhveshur të dërguarit të Allahut, u për ull, e përqafoj me dashurin e Zotit dhe e puthin në bark. Kurban të bëfsha ja, Rasul Allah, kurban bëj baba dhe non për ty, po kush guxon të të prek dhe të godasti ja, Rasul Allah. Unë jam bur i shtyrë në mosh dhe nuk kam dashur t'i kthehem Allahut pa e prekur lëkurën tënde dhe pa e puthur barkun tënd. Këtë rast të shkëlqyeshëm ma edhe e ti, ja Rasul Allah, ti insistove për hakmarje dhe unë e shfrytëzova rastin. Prandaj, edhe tu afrova për të të puthur balin tënd dhe të të puthur lëkurën tënde, ja Rasul Allah. Allahu Akbar! Allahu Akbar, prohurit të gjamia gjithandej. Pejgamberi Allahut e ndem barkun e hapur, kurse u kashe që ndronë në pozitën e ti. O u kashe, ose vepro, ose falma. U kashe i tha, ja Rasul Allah, luta Allahun të ma fal mua dhe unë të ta fal ty. Ingrit duart, i dërguar i Zotit, dhe i lutë Allahun. O njërës, kush dëshiron të di se si mund të duket një komshi i të dërguarit tuaj në xhennet, le të shikoj në këtë burrë, duke treguar me gishtin e ti, ka u kasha. Vrapuan të gjithë nga xhamia, o lum për ty, o u kasha, lum për ty, brohorit e tërë xhamia dhe tërë njërzit, duke dashur ta përqafojnë u kasha.